Alo, Leo? Erë? A je ti? Po, Era. Pse s'po ma njeh zonin, a? Jo, qysh jo. Veç deshta me u bind a je vetë. A, s'e di qysh s'i le kurrë këto mashtrime. Qysh po të bin men kaq shpejt se? Ha, fjalët me e gojë. Nejse, se s'thirra me bo hajgare. Thirra me t'uru që po bohesh babë. Faleminderit shumë. Edhe për ty t'i uroj të njëjtat, sa më shpejt. Po thu ndjenjë e mirë koka, a? Beson që po, s'e kum paramenu që muj me u gëzu kaq shumë. Nejse, se s'pyta për atë ndjenjë që po menon ti. Për çfarë ndjenje pra? Menova qysh pe nin veten kështu si tradhtar tash. O Era, unë e ti më duket jena sqaru. Secili e kena zgjedh rrugën tonë. Mos rraj bre, idiot. Pse idiot? Qysh pse? O i poshtër, po t'jam ke thonë veç që veç sa t'i marr do pare edhe ndona prej saj. Po edhe ti qashtu ke thonë, po tash je lidhë fort me Drinin. Jom lidhë, masi të kom pa ty, o tradhtar. Erë, mos e tepro, këqyre jetën tone, mos ma prish gëzimin. Nuk ki nevojë hiç me u merr me mu. O, veç mos mujsha, se ti kurrë rahat prej meje s'ki me konë. Erë, e kom një thirrje tjetër, të lutna. O, hop, mëre, tradhtar i poshtër, se ty lot e mi qafën kanë me ta thy. Hajt mo Erë, se as ty kurgjo keq nuk të ka ra. S'ki nevojë me kajt. Shijoje jetën. Pis. Idiot njeri. Allo, zemër, më fal se kesh me një thirrje tjetër. S'ka lidhje zemër veç thirra me të vet a munesh me kry punë. Po, po, qysh jo. Knej ka të meti thirra krejt, tash po dal deri në qytet qëtu për do dekore, për do sene. Ngo zemër, thirre Drinin se ai e ka një shok që mirret me organizim. Qyr merru vesh për pagesa me ato se ai krejt i kryn. Po a? Po de, s'ki nevojë me bo telash me 100 vetë, fol me një dhe të kryn punë. U kry zemër, qashtu po ja bëj? Hajde thong një herë. Ej, kadal, kadal mos e mshel. Ha, fal. Qysh e kam bukuroshën tem? Super zemër. Kurrë ma mirë s'jom kanë. Du fort pra, ej. Shihmi ma vonë. Hajde, më po që ki. Erë? Kush të ka bo nervoz? A geni, ai idioti po bëhet babë. Kush more? Leo, ai tradhtari. Ku, pa të kom thonë be Erë, se ti meriton këtë diçka tjetër. Pis, të kisha lut me m'lonë qetë. A je tu m'pa çfarë stresi jam. Okej, okej, më fal, po a muj me të nimu nëse? Seni ma i mirë është që munesh me bo, është me m'lonë të qetë, edhe unë m'u ngjitë nalt në banesë tem, edhe me vujt që është tu më martu edhe është tu u bo babë eksi jem. Shka e ka thu, be, edhe dasëm po bon kingu, a? Po normal mëre, ku minove ti pa dasëm ai me shku? Oh, okej, okej, Erë, lirisht munesh me shku me pushu në banesë. Ma në fund e the një fjalë të mirë. E që dhe një sen, ti ishe konë me mu tash, ishe konë tu jetu si mretnesh. Po qa me bon, re prej e mashtrimeve. Tong, pis, tong, tong. Tong. Herët a vonë, ki mu konë dashnia jem. Mundet mu vonu, po pështim s'ki. Jon, sot u nala me t'nimu se bukur shumë kemi punë. Ani shef, për vete e ki? Qa jeni ju punëtor, qa jeni? Qka jena, sen të kejtë të stak, a so qashtu a? Qashtu është, Jon, ama unë u nala ty me t'nimu se kjo punë është e jotja. Ja, për mu është lirë hec, i kry edhe nesra. Po nesër kena tjera porosi, o, bilbilo. Ani de shef, i kry, edhe këto, edhe ato, veç të t'ka porosi. Eh, tash fole mirë. Qashtu shoki jem. Sa krytën bre? Deri tash gjysa. A pe sheh mu konë dy veta po shpejt hecim. Si të hec gjysa, tana ma hec edhe ajo tjetra. Jon, Hajde t'i japim edhe një hedh shpejt edhe po ikim. Pse a po na qet naj dorka? Kjo s'është problem hiç. Ani me bo me pas qështu shitje. As që e bëj hesabile hiç. Edhe me dosht, s'kom ku. E pse, ku ki me shku, jo? Po, a t'kum tregu që ja kum nis te fita me punu mas dite. Aha, mirë shumë, hallall të koftë. Dy vene të punës. Po s'po kam qare, se në familje tem kërkush nuk punon tjetër, veç unë. Edhe nuk po dalin. Kqyre Jon, edhe unë kom probleme me kesh. Ama që lidhesh njëherë, shlirë thuma se munda me të nimu. Faleminderit shumë shef. O, Seno. O, hajde sa dek mirë se ke. Mirë shoqi jem. Hajde, hajde unë. A do mysafir? O, po mirë se ke ardhë, hajde unë, hajde. Ja, s'po ulna hiq. O, Hasan, kom ardhë me ta bo për hajër më që po martojshe djalin. A, pash, a, pash. Ishalla e kanë fatin edhe shnetën se pasha zotin bash mu, mu, mu bon qefi mu bon. Ani sa të kanë, ani po fshaj, hajde, a po ulesh tash ajo? Ja, s'po ulna. Vallahi Hasan, si nita për, për Leon s'mujta me nejt pi gulshimit e s'u bon pa ardhë. Sadik, a po ulesh tash pak ajo? O jo, Hasan, s'po ulna. Se pasha zotën kom marrë tut mas shpijën shumë pe lanë vetë. Po kush të hin pikë ditës o, o Sadik? E, mër Hasan, hin, hin. Boll jem djeg një herë. Më njani që është dur, po, nuk po tekna. Hasan, dil ma vonë edhe rrim bashkë aty mos e. A njani, po, po, për të mirë kismet. E, o Sadik, në, në. Kush të kallzoi ty për darsmën e Leos? Qysh mër Hasan? Po ke djali më thirri për darsëm. A s'je tu e ditë ti, a? Aha, a, po, po, nejse, nejse. Qysh mër nej, nejse, Hasan? Ti a ki darsëm a jo? Po le be Sadik Allah se ty bas nuk ka veta, as nuk di çka është tu bo. Po si ta ka mirë, le mos ja prish be Hasan? Po çfarë miri o Sadik? Po ti a po menon që unë e miratoj një si lloj martesa? O Hasan, ndash mirato, ndash jo. Pse a mos po mundesh mi nalë ti, a? Le ka do në shkojnë, shka, shka dojnë të bojnë. Ani dhe Sadik, mos mujsha mi nalë, bile mu pajtu një jetë nuk e kam. O Hasan, le më se s'ki shka shka jo bën këtyne trive, po lej, lej rahat, se mi nalë, se mi nalë. E, mër Sadik, mër Sadik. Po si të nejtë në ikon me dritën me grunë të më shet? Ha? Hasan, ty marre t'koftë. Qysh po ta zën goja me fol, me, me, me fol kështu? Po ti be o, Sadik shoqi, njëjtë po fol edhe ti si gruaja jem. Tash mos jeni marrë vesh, edhe në qysh. E dilingji, e dilingji. Nga Hasan, ma mirë të bjen me ngu ti grunë tane, se gratë gjithmonë i kanë ditë këto punë ma mirë. Haj, zoti na rujt. Ani Hasan, ditën e mirë se pasha zotën kërkun s'koke. Ditën e mirë, Sadik, unë e boll mirë jam, veç juve ju kam pështjell ka pak trapën.